Ora News. Të parët për lajmin e fundit. Takim Breza është në çelje të sezonit të djeljes së rrushit për të bashkuar fermerët e vjetër dhe të rinj, me qëllim përcjellimin e traditës nga brezi në brez. Këtë qëllim ka pasur aktiviteti festiv i organizuar në fshatin Fushpeshta në komunën Vërtop të rrethit të Beratit. Për festën e fshatit dhe që në vitet në vazhdim, siç mendojnë këta çunat nismëtar, do të organizohet vit për vit në javën e fundit, në të shtunën e fundit të muajit gusht. Sot ne jemi një grup i vogël, por në vitet e ardhshme patjetër pjesëmarrja do bëhet më e madhe. Java e fundit të muajit gusht dhe fillimi i shtatorit kërkon me nisjen e vjeljes së rrushit në vreshtat e fermerëve të shumtë të zonës. Për të rritur cilësinë e përgatitjes së verës dhe rakisë, fermerët synojnë ta kthejnë në traditë në mënyrë që edhe të rinjtë të mund të trashëgojnë e ta përcjellin përmes brezave.